Prime. Ti mos rri tu S'kam qesh për aty ti si tre herë. budall. Unë do qesh sa du unë. Në rregull. Po qesh Se jeni. të mbron pastaj gruaja Po për i ju jeni për qeshme. qesh, Po jo, jo, O Kërmille, Mil Kërmilli. Më puls. Jo me qesh sa ajo i thot bëf mirë dhe ti apo dhe qesh aty. Qesh se së dëgjova ti thoshte faleminderit. Po bravo, kështu duhet Thash ta bësh. që ka Kështu. mërzit mirë. Kështu, o Mateo, të kesh O, më s'ka puls. puls burrnor. S'ka puls. Në rregull. Do më përmendesh si mu Ta kesh burrërin më aman shumë. me se tash im preke. Po ja pra, i tha miri, tha, po mendon ky. se merrte si servil, tha për me mbledh atë letrën. Po. Për respekt. Imagjinoje si e S'kam merr nevojë ti, për një respekt, ose gjest, trashëgime një urime. gjest respekti, realisht ti je trit Kush, me? ose duhanin Kush? ose kur të nez shaminë e beqarisë Fiks. dhe ti e merr për Çfarë servil. respekti më? Ti edhe Ai merr respektin aty që nuk këmbë, ke po pas bën ky në fjalimin, takri me po rrinte Robertin, këtu. ti e U ke po bën marrë ky si fjalimin. ulje. Vinte E pastaj ke do marrë të si ty çakmakun, e e? ke marrë si S'kam nevojë me poshtrim. mes ky. E kupton ti sa i S'kam nevojë djallëzum je, fare, më, unë nuk kam sa i nevojë fare. djallëzum je Nuk kam ti, nevojë. çdo Nuk gjë kam e merr nevojë. për Vëmendjen ta nënshtrim, marrim në event çdo gjë tjetër. e merr për Erdhi aty, e ngjoi poshtrim. fjalimin, vinte këtu Njeriu gjoja. ka dhe Shi çfarë po acarimin të në bëjmë neve, moment, nuk edhe do thotë se pastaj po të do ta poshtron, nezun. nuk do thotë se po të acaron. Poshtrim janë ofendime që ke përdor ti, Kjo këtu, vetë flet, po vetë po kthe po, në këtë përgjigje. shtëpi. Ti vajzë e dashur bën Absolutisht, po monolog. kthej ti përgjigje, pse si kthe? Ti bën Pse si kthe ti monolog. përgjigje? Ti bën Kthej monolog, ti. moj. Nuk po bëj Po monolog. bën monolog pra. Jo. Ti bën monolog. Jo, Ke as që nuk bën bëra monolog, asnjë vazhdo. pyetje. Ti Vazhdo pse bëj nuk monolog. përgjigjesh dhe pse nuk flet? Po ja ta shohim mirë dialogun, dialogun që bën ti. Xhelozi, servil, viktim. Këto janë fjalët e tona, të kam thirrë ty Selini version mashkull. Ti vetë flet, vetë përgjigjesh, moj, ç'a them ty? Skandal, Ti vetë flet, vetë përgjigjesh. Skandal, po mor se kam ça të flas. Vetë flet, Kam vetë ça të përgjigjesh. flas. Po ç- Ke ça të Po ti flasësh ke për herë ça të flasësh, Po moj. patjetër mo. Se ti të shumë, shpikësh ndonjë gjë, Shumë, kupton? jo, asnjë lloj shpike. Ti shpik nga njerëzit Janë darkët. fakte, janë fakte Unë se di si nuk që lodhe ke duke bërë ti gënjy. këtu. Janë fakte që ke bërë ti Qa këtu. thu, më? Si fakti Po, që del qa dhe fundi thu? prime të thotë Imagjinoj- Arbri e imagjinoj që gënjeshtare. bëre, qa thu, Për mo? gënjeshtron fjalën. Po le mor I Arbri, si shtremron. atë të majt me hatër, Arbri I ty ka dy shtremron. tre S'më prime, mban njeri me se hatër je mu, moj. imagjinoje, Po mirë. kanë mendu me ju Më mba ngrit ka mu nalt me me hatër, këtë supozohet nga ana jote. Imagjinoje Po sa si të ka mundësi, nevojshme, si sa ka mundësi tulet kur ju unë e s'kam keni lidhje fare, lojën. Me flitet bo vetëm një për Juelën, dasëm, edhe ai me bo një thotë, dasëm Sa shpejt bukur e fole, shpejt. moj. Në Dasmën e bëj rregull, për E qefin fol në bukur. rregull, ti ishe ti E kaq bëj i për qefin fortë, tim. Briteo Fakti kaq i që ti fortë, cënon, E boshe Brikena vetëm me ne, vetëm me Do ja ne. kishe Problemi dalë, jot. do ja kishe dalë me qenë Vetëm me finalistja ne, e parë. vetëm me ne, Për po. qefin Në tim. rregull. Vetëm me ne. Pra do thotë se kjo dasëm Dasmën na ka bëj për qenë qefin tim, tepër ta e kem- nevojshme ta për kem ju kujtim. dy. S'kam Për ju dy nevojë. Bravo, me sa Juela. duket, Tani për me ke pas fol. besimin e publikut. Fakti është që ti Në dhe rregull. e cënuar vajzë e Publikun, dashur o, dhe i mu s'më dashur. intereson fare. Nuk është se ju do të Sepse bëni je ti publikun që robot t'ju dhe ke dojë më mendje shumë me po ke këtë. loja. Foli, foli. Se po e Publiku futi, tani, jo. o më do, o s'më Se do. po Foli, Edhe foli. ty, Jo, unë e bëj o të dasmën do, për qefin tim, Foli, moj. foli. Do i dashur. Në rregull. Kështu që ju e keni pas e keni pas lojën kaq ulët, edhe sipas me reputacionin, Foli, kredibilitetin foli, ju ka fiks. ra Qa në thu, publik, me çka keni vërtet? thënë, e di si është puna? Qa thu, Ne ti, tani do t'i bëjmë me besu publikut që Seriozisht ne e kemi. jemi Pa shlo, realisht të e? dashuruar. Jo, ore. Ne e besojmë këtë lidhje Qa dhe do thu, bëjmë me? madje edhe një dasëm Kështu të që ka puna? dytë. Do bëjmë madje një dasëm të Qa dytë. thu, ti? Dhe ju e bët pak shpejt e shpejt. Jo, Pse shpejt e ore. shpejt? Pse se Aha. organizuat mas 3 ditësh? Ua. Me marrë kohën tuaj, për shembull. Mas ha? i jave. Pse? Ore, me Pse vërtet. Matea, apo shpejt e shpejt? Ua. Shpejt e shpejt sepse jemi afër finales. Po iku Matea Ua, se sa i publiku bukur nuk është fustani, budallo. jeshil, bravo. Nuk është, nuk është eh, publiku, observon, e kupton. Unë jam kënaqur. Në rregull, Ka të qenë dita përdorsh ime më e kartën e bukur e Bigut. dashurisë për një show, Ka qenë dita patjetër ime është gjë më e shumë e bukur e bukur. Bigut. Unë jam Po kënaq. nuk e di, ju e keni përdor më Unë shumë jam për të kënaq. fitu besimin Unë e jam kënaq, unë e bëj publikut. për qefin tim. Në rregull, Unë e sepse bëj e për ke qefin diti tim. që Qetë le nuk dhe nuk leka, e vani mujtët ecë dot përpara që Selinin. shprehje popullore. Nuk e mujtët dot Selinin. Imagjino që Po dhe- Selini po sipas donte meje Brikena kishte bë dasmë nuk që është kur e ka dhe bë Selinin, kaq s'ka dash me lart. bë. Në rregull, patjetër Fakti që ti fansat e saj e cënohesh, mbështesin. fakti që ti cënohesh Gjithë. problemi jot. Jo, nuk jo, cënohet ti kjo. duket je ndjej Bëj ça cënuar. dush. Ti Unë nuk duket jemi je ndjej cënuar cënuar nga se seri. brenda ditës bane Unë e bëj dasëm. dasmë për qefin tim. Brenda ditës ti bane dasëm. Unë Në e rregull, bëj edhe vje mua dasmën më thu, pse nuk për beson, po qefin shko më tim. çam duhet mu Kush me ta di besu pse nuk te dasma beson, maj? juaj. O, Qa më duhet hipokrite. mu, unë jam banore Po ku këtu. s'm intereson dhe nuk kam të beson as drejtën beson ti, time më do marrë të bikun dhe marr dy javë. pjesë, Unë të vazhdoj shpreh jetën time, mendimin jam dhe të shumë i lumtur, gjitha- ti shnet vazhdoj jetën Ti tënde. dhëndër aty u dukshe si një hije, pak a shumë. Nuk është se Është shumë e po, vërtet. Ishe Brikena out shumë e fare. bukur. Nuk e pash kur. Aha. Dhe kaq, e Bravo, keni bërë di për sa më show intereson dhe për mendimi të jot? fitu Zero. kredibilitetin te publiku t'u bë ti sikur më i dashurumi në këtë botë. Kur ajo realisht me zor ishte tu kcy, me zor. Do me thënë unë në dasmën E, time nuk bo mund sa t'jem e inat vjen me mërzitur. që ke tamam xheloze Jo, jo, djegme. jo, po ku do ta shikosh Që ke tamam xhelozinë, unë po xheloze bëj një djegme. koment.